Edi Rama nuk heq dorë. Teatri nuk ka asnjë vlerë. Për herë të parë si kryeministër Edi Rama ka marrë pjesë në konsistuimin e Këshillit Bashkiak të Tiranës, duke përmendur disa nga ndërtimet e PS-s që nga stadiumi Sheshi Skënderbej, Rama shkoi te Teatri Kombëtar duke renditur arsyet pse ai teatër do të shembet. Kryeministri u shpreh i bindur se nuk ka asnjë vlerë ai teatër dhe është e pamundur të rikonstruktohet. Është kryekëput e pavërtetë se do t'i jepet privatit pjesë nga trolli që sot ka teatri. E dyta, pjesa nga bashkia që do t'i jap është një karakatim parkingu. Ajo gjendet jashtë pjesës fundore të murit të teatrit. Ai trull do t'i jepet në këmbim të investimit që bashkia do t'i jap privatit për të financuar teatrin. Bashkimi i interesave të publikut dhe privatit me këtë rast është thuajse ideal, sepse jemi në kushtet e një partneriteti publik dhe privat që nuk u kushton taksa paguese. As nuk po shemim ndonjë vlerë arkitektonike dhe as nuk jemi ne që mund të akuzohemi si indiferent të asaj pjese. Madje është merita jonë që pjesa e çmuara e asaj pjese doli në dritë që nga kompleksi ministrive dhe deri tek tribuna qendrore e Gerardo Bozës. Edhe sikur të donim ta ruanim dhe ta restauronim grehinën e sotme të teatrit, do të ishte investim thuajse i pamundur sepse materiali ndërtimor i asaj grehine është i parikuperueshëm, por dhe i kot deri në absurd, sepse ajo grehinë nuk ka asnjë vlerë, por nuk ka as hapësirat e mjaftueshme. Tani për ata që janë mësuar me hilet përpara rregullave dhe shohin gjithmonë hile pas çdo pune, duhet thënë se nëse ne do ta konsideronim idenë ruajtjes jo duke e restauruar, por duke shembur dhe rindërtuar pik për pik, por këtë herë me materiale të qëndrueshme në kohë, do të kushtonte shumë pak të sipërmarrësve privat. Do merrte edhe konsensusin e atyre që vazhdojnë të protestojnë në emër të disa vlerave imagjinare. Ajo godinë nuk ka asnjë vlerë, nuk ka as hapësirat e nevojshme për spektatorët, tha Rama.